god bashk, t'i gëzohemi pak edhe momenteve të mira dhe sfidave që natyrisht do të na presin në vazhdimsi në vitin 2024. Kush ishte mesazhi, prej kujt ishte mesazhi që ndoshta ishte ndër të parë apo pak më i papritshëm, me përmbajtje pak më që arriti të emocionojë dhe të jetë më i dalluar prej tjerëve ndoshta. Normalisht bëhapim gatir prej shumë herët. Edhe ai ka një urim të përhershëm, kështu që unë jam vajza e parë e familjes. Me fjalë më të mira që mundohet prindi me i gjetë për me të huru për festën. Po në orën 12 ka qenë urimi i pari tane, së ndolla pak me shoqet e mija të cilat ndoj shumë gjanat për bashkëta për të shënu orën 12 bashkë me tu. E tana ma uroj kështu dilindjen tonë të përbashkët. Me një urim të ngrohtë, si gjithë ta bëja, jo mam të du shumë edhe të uroj ty shumë, uroj që dyat bashkë me pas jetën më të mirë. Po përgjithsisht edhe shumë meq e mi kesha gjitha ndej, cilat në këto raste të përmbushin edhe të shohen që sa e pasun je, kur për rëthe e ke aq vajza dhe djem e miq e mi kesha të mira. Për mua shumë inkuraju se lëron që shumë vajza të reja, të cilat i kam në shoqërin time, në mesin tim, vazhdojmë të kenë atë të silin, atë ngërësin e përhershme. Unë jam e bekune, kur dikur sa do pak mundohet që të më thotë që ka gjithë një frëmzim diku në rrugtimin tim politike, që i kam shërby dikujtë se si duhet me u angazhu. Unë e di që ka plët gratë të tjera, cilat gjithë dhe ditë edhe mu motivojnë, po kur njeri e gjenë pak frëmzim në këtë angazhimin tonë, sa do që politika është të ngrysun, ta mbush pak zemrën me përkushtje, ma shtu si që vlerësot edhe puna ju, ju e dini vetë, një fjallë e mirë sa shumë e rëndësishmë është. Dhe kujdesëm shumë, ju them edhe gjitha atyre që po në ndjekin që ka një herë mendojmë që është e mjaftushme që tjetë akondikë dhe uron, po një shkrim, një urim do të të shumë për njerës cilët ka nevoj për me unit për mbushun dhe i frimzom në edhe më shumë me bo punën e tyre dhe me qenë edhe më aktiv. Ne dim që pra kushenje e blirëtën për nga ofër, e dim që, për atë preja saj, që ka ti tregon, dim që shëqëria jute është shpërndar për nga fushat të ndryshme, nga politika, nga arti, të profileve krejtësisht tjera, të moshave besa dhe krejtësisht tjera, shpesher ndodhë që blirëtën mund të ashojme dhe në mesin e komplet 20 vjeqareve, kjo sepse edhe ti dukesh edhe ashtu, këto puna e numrave dhe moshës. Dijem, se nuk dukem bashkë. Kush është shoku më i mirë në politikë që ka Blerta? Unë kam pas një miket të ma dhe një zonjë, një zonjë Justina Pula, një kodë gjatë. Për mu ka qenë një gru që më ka frimzu, e para në angazhimin e saj si një nanë dhe krye familjare, si një zonjë që aktualisht është akademike, por gjithmonë më ka frimzu me qasjen e saj dhe mundu të mësoj shumë për i qasjes saj në raportet ndër njërzore. Justina shumë e dashur, shumë e mirë, dhe prej saj kam pasur fatin dhe rohën me pësu shumë gjana. Natyrisht të ndaj dhe plët mikesha tjera, e kam Vlora Qitakun, Flora Brovinën, cilën ka qenë një kod gjatë aktive në jetën publike, por edhe Vlora Dumoshin e plët të tjera cilat angazhohen për gjithë ditë në politikë. Janë gratë profileve të ndryshme prej fushës artit, prej grave cilat i kemi pasë aktive në për komunat tona që jënë të shumëta, e dherit e kë disa gratë cilat tjesht në një moment e ke gjithë një frimzim të to dhe për mu kanë shumë rëndësi këto rëthanat, storjet, në gjarjet që i lidhin për pjekjet e tyre që gjdo dit tishe gratë cilat filloj nga e para dishka rukëtimin e tyre, sot janë mësët sukseshme. Nëse fillon me i numru, për shumë vite, viteve të fundit veçanërisht, fuqia e atyre grave që angazhohen shumë edhe që sot jenë shëndru në emra të zhvillimit të Kosovës, në heroina të zhvillimit të pospavarësisë të Kosovës, për një me jenë mbleron frimzu se me ndëgju edhe të mbushin zemrën me plët gëzim. Shto këtu vajzat e reja që sot edhe kanë mundësi ma shumë, edhe kanë më të lejtë angazhimin, sepse me gjithatë Kosova e 2024-tës që jemi shumë afër, vazhdo në të jetë ma e lejtë se sa Kosova e 99-tës, Kosova e 2003-tës, në rukëtimin e Kosovës ka ndodhë shumë zhvillime dhe naturisht edhe për ato vajza që sot
duan të jenë inxhiniere, mjeke, politikane, doktoresha, ka më shumë mundësi dhe kjo për një me më gëzon. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur, në pak duhet ndalem edhe pak tek shoqëria, edhe krahas atyre emrave që i përmende, të cilat janë edhe zonja të njohura për publikun, pra se cila me angazhimin e vet, a është dëshpru ndonjëherë Blerta prej shoqërisë, prej ndonjë situate përgjatë gjithë këtyre viteve? Jo domosdoshmërisht për ndoshta personazhe të njohura, por mund të ketë patur edhe miq të tjerë. Po, kjo mundet me qenë, Blerona, adon, unë mund të kem dëshpru dikën, mund jo me dashje, mbase në këtë jetën e shpejt, e dinamike, cilën po jetojmë sot. Nga njëherë prej përpjekjes me pas shama, sa ma shumë kohë për mjë përkushtu njerëzve, e harojmë dikë që nuk duhet me haru, e harojmë një datë që nuk duhet me u haru, nuk e shënojmë një moment që për dikë shumë i rëndësishëm, dhe kjo më ka ndodhë dhe mu, basi ju ka ndodhë dhe me miq vetmi ndo njëherë pa dashje me mboa dhe mu, me unë, mos me mftu dikon ka njëherë, jo përshka këtë, pse nuk ka ndasht të jem eftune, po përshka këse po jetojmë një kohë bukur të dinamike me zhvillimet shumëta. Dhe ka njëherë, e ke pa e ke gjithmon një mikë që e logaritë që duhet jetë aty dhe mua ato e haron. Diko që e ki më të përgdhelur e më të mirë qenë dhe me ndonë që në base nuk hidhnohet, nuk ta ka, nuk imbetet hatri nëse haron. E kjo besoj në ndodhë se cilit, unë jam njeri i lëndohëm dojherë. Sigurisht. Po, i kaloj me lehtësi, sepse mundohem gjithmonë me gjithë një arsye, am ka ndodhë mundo njëherë që ta haroj, ose ta lëndoj dikë pa tjetër, që se cilit prej nesh, do njëherë nga ka ndodhë me thani fjallë, shta jo shumë të maton, me lëndu dikë, ndoshta pak ma shumë. Cilin virtyt e konsideron që e kemë më të egzageruare, po ta ullëshim pak atë balancin e saj, do të ishte Blerta, do më thëmë, nuk do të kishtë ndo një penges në raport me shëshrinë, mund të këtë qenë në i rast që e ke përjetu, mund t'je dikush temperamente dhe mund të të një fjallë dhe njëherë të fundit të në të parën e anasirtas. Unë jam pak me gjallë si natyrë, kështu për gjitha ta që mjohen, edhe mundohem shumë me investu në njerë, sepse gjithë këto vitet angazhimit tim edhe në media dhe në fakultetin e arteve dhe në politikë për 13 vite. 14 tash, jam rëthu prej njerëzve dhe këtë energji një mundu gjithmonë me dhanë me njerëz, mund frimzojnë shumë dhe i qmoj shumë njerëz që për një me angazhohen gjithë dit, ja u du vullnetin dhe edhe mund frimzojnë rëfimet e mira, Blerone, edhe mund gjithë dit frimzojnë prej diçka që une dëgjoj, edhe thjesht munduam që edhe une me pa, mi pa gjanat pozitivisht, natyresht ka momente që rëmbehen, kam ditë cilat nuk janë ditë të mija matë mirat, mundohem me uzgju dhe me ju rejkë punëve cilat në presin e para me fmit. Po ka disa ditë që vetë janë matë zymëta, ka disa ditë që jetë përkujtohet, një moment i një përvjetori, një moment i një humbjet, një miko, një moment i një smundje që i kemi shumë të shpeshta, edhe këto në lëndojnë. Prapse po e them njeri u do të gjejnë frymëzim të këta meqë që t'i kaloj pikrisht me meqë edhe këto momentet sfiduse, base një notjo e mire fmive, për mu mund tjetë ka njëherë, ajo pikpytja ime, apo kontriboj sa duhet, apo boj sa duhet si non, që mi undihmu ma shumë e qenë edhe matë mirë, nga njëherë, unë e di që sot plët nona cilat nga dëgjojnë, e gjenë këtë gjykimin matë madhë që ne e bojmë për vetën tonë, dhe one e ndjej thellë që se cila gru që ka një karierë, kudo, një punë, gjysme në shpirtit e ka gjithmonë të kë aj gjykimi që ja bën vetës nëse së qka po bëjo nësot, a do të aprodhoj më të mirën për karjerën e fëmijëve, për suksesin e tyre. Dhe këto e ndjenë se cila nënë që sot rritë fëmijë me përkushtim, e mundohet që të angazhohet edhe në punë për me siguru një mirë që e një matë mirë me ta, por shpirti nuk është rahat asë njëherë. Gjithmonë e ki një trazim, sepse është fështirë me gjithë mesin e artë, me qenë 100% me familjen, me qenë 100% me punën, dhe kjo nuk mrihet dhëtë. Gjithmonë kemi i momente Vleronë që ka njëherë një përqindje e zbresim në angazhimin tonë në punë, ose ka momente ku nuk jemi në shtëpi,
e zbresim edhe atë angazhimin ton në obligimet që na takojnë për me mri dikon me bua balance, sepse jeta është e tillë. Te duhet pa tjetër. Do të flas pak për aktrimin, që më pa diskutim, nuk mund se si të ndodhë të ndryshe, apo nëse të pyese, ma do të studioje prap aktrimin, përgjigjen e kemi për derisa ti vazhdon të japësh kontribut në Akademinë e Arteve në digën aktrimit. Por, kam bëndo një peng, ose edhe sot, pësoj nuk duhet jetë vonë, po të marte blirë të ndo një ftesë, për që në pjesë ndo një ftesë. Ka marrë një ftesë, tash tje një, Arvena Vollonin, Benin, para një jave, më tha, a ka mundësi me më thonë me më gëzu një herë që po e pushon aktivitetin politike dhe po këthesh aty ku ti i takon ati vendi. Edhe po ata një ftesë për mu angazhu më një projekt të një miku të Benit, ku Benin kështë të rekomandu. Edhe nuk është që nuk më joshi Veronë, nuk është që nuk u rëmbeva, nuk u nxita, sepse kemi ka një herë nga një moment që thjesht ke nevoj me pa vetën edhe në atë fush për cilën ti ke dhanë vite në angazhimi në profesionin që e kam zjedhë vetë. Por poja... Por poja ishte... Nuk është ende. Të shohim, të shopë se për qëfar projekti bëhet fjallë, a mri me qenë me kohën, a mri me dhanë 100% shintim. Angazhimet jetën politike nuk janë të leta. Kjo fusha e të fjenit opozitare, natyrisht kërkom për kushtim edhe ma shumë, për faktin se kur je në qeveri, e ke edhe një pjesë që janë kabineti qeveritar dhe një punë ndahet... Falni. Bashkarisht, po. Ndahet punën bashkarisht, një pjesë i krynë qeveria, punën tjetër i krynë parlamenti. Në rrethanat aktuale, na e kemi vetëm kuvendin dhe komunat e Kosovës, kështu që një bare përgjëtsis na bjen me qenë bukur aktiv në jetën tonë publike, politike, në takime tona me njerës, në ligjet që miratohen gjithë dhe ditë. Pra kjo mund tjetë edhe një nga arsyet, kjo mund tjetë një nga prej arsyeve që veç po e kam probleme e po a kam e gjithë ko me qenë 100% aty, basi kam haru edhe si kam e u duk skena, se nuk është për kohë gjatë. Qëfar nuk do të luaje, qëfar role ose qëfar tematike të të filmit nuk të të bënd të pjesë blirëta? Po nuk e është që kam zjedhur asë njëherë, aktori rëndom janë, nuk është të fështirë me thonë që këta e luj ose këta se luj, sepse kur zjedhim e qenë aktor, ne i përsaktojmë njësa limitit tonat, se ku duhet jemi. Kinematografia të na ka evolu këty në viteve të fundit, jarë zakonisht shumë, ka shumë projekte të rejat mira, ka të ri, që kanë trajtu edhe temat cilat, jo vetëm temat e zakonshpo për dhe temat që janë më tabu në shëqërin tonë. Ka regjisor të gudzim shumë,